ajo çfarë po ndodh është që qytetarët shqiptar janë të targetuar në mënyrë selektive dhe në mënyrë masovike duke u pasivizuar në Medveç, po e njëjti trend është duke shkuar edhe për komunën e Bujanosit dhe Preshevës, me çfarë po i pamundsohet që më pas të marrin dokumenta të tjera nga një udhëzim administrativ që ka aprovuar Ministria e Punëve të Brendshme. Ajo që dua të theksoj, që nga ky muaj fillon aplikimi edhe një udhëtese administrative, e që është pasivizimi i numrit personal. Kjo përfundimisht do ta e them legalizoj fshirjen totale nga regjistrat e përhershëm e përkohshëm në Republikën e Serbisë, sepse pas pasivizimit të adresave, përgjithsisht vendbanimit, fshirja e numrit personal vije si pasoj, e duke fshirë numrin personal, kjo në kupton se janë inekzistent si qytetar, apo ka qenë inekzistent në të kaluarët.